Pra të gjithë ne dim se qabja është shtëpia e parë e cila është ndërtuar në emër të Allahut fuqiplot dhe e cila është ndërtuar për ibadet për Allahun Zëleshanuhu dhe për njëshmërin e ti. Këtë e ndërtoj babai të gjithë pejgamberëve Ibrahimi alayhi salam. Normal, pasi që pat një përvoj në luftën kundër idhujve dhe në luftën kundër rënimit të vendeve të cilat ku i mbanin idhujt. Pra të gjithë dim se Ibrahimi alayhi salatu wassalam qabën e ndërtoj me urdhër të Allahu Zëleshanuhu, ku Allahu Zëleshanuhu në surën El Bekara në tregon ajeti 127, ku Allahu Zëleshanuhu thot: Wa idh yarfa'u Ibrahimu l'kawaida min el bejti wa Ismail, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Edhe kur Ibrahimi duke ngritur themelet e qabës bashkë me të birin e ti Ismailin i luteshin Allahu Gjeleshanuhu duke than: Rabbana te kabbel minna, Zotin ne pranon neve këtë, innaka antes semiul alim, me të vërtet ti je që dëgjon dhe që shumë dinë.